përnojë në radhës, unë si fillim do doja të dija Kiara si ke marrëdhëniet me parfumet. Më pëlqejnë shumë dhe kam shumë parfume në shtëpi. Shumë, kush është parfumi që përdor më shumë? Që përdorja, që, është një Montal që ka qenë kështu si gold me, nuk e di, e ke pasur në njërë. Montal quhet? Montal quhet, po. Okej, okay, më pëlqen që nuk jam me këto aromat klasike, tipike të famshme, zakonshme. Jo, jo, nuk jam fare tek ato. Jam tek këto arabe, tek këto të veçantat. Ah, të orientale. Mm-hmm. Më pëlqen. Se mos po gënjen. Jo, jo. Vërtet nuk po thon. Vetë për parfumin. Aha. Oh, ke bërë dhurat parfum? Po. Të kam bërë dhurat parfum? Po. A janë darë mrapa? Po. Është dita e Shën Valentinit në fakt. Mos bëni parfume partnerëve. O, Shën Valentinit të gjeti single, vetëm. Po, vetëm. Dhe për këtë nuk gënjej. Sa doja pra da? Makinesë vërtetës. Po, doja të dija. Po, i ka gjetë vetëm. Single, single. Ishte kaq afër për mos ta gjetë vetëm, po e gjeti. Kiara, për kënaqësinë e Why Not, përpara se të futemi në lojën e fundit që është finalja, unë do doja të dija, a mundesh për të gjithë ndjekësit të urosh njerëzit për dashurinë? Çfarë koncepti ke për dashurinë? Shift te kamera 7 dhe bëj një urim për dashurinë. Dashuria është gjëja më e rëndësishme që kemi në këtë jetë, padyshim, edhe çdo gjë, çdo veprim që ne bëjmë, çdo luftë që ne kemi e bëjmë në fund të ditës për dashurinë. Kështu që mos u dorëzoni kurrë së dashuri. Bravo! Me këtë deklaratë të bukur të Kiara Titos, unë uroj që të gjithë shqiptarët i ke gjetur 14 shkurti bashkë, të dashuruar, të përqafuar. Dhe është momenti, duke qenë se jemi dhe në mbylljet e emisionit, unë dua që ky Shën Valentin t'ju gjej duke qeshur e duke u kënaqur me Why Notin, me Rozën, me Kiarën, me Liesën. Kemi përbërë një lojë shumë të bukur tani, duke qenë se është puntata Shën Valentinit dhe parfumet janë një ndër elementet kryesore. Okej, okay, thonë që kur bën dhurat parfum dahesh, por unë për vete nuk më ka ndodhur kështu. Ndoshta na ka, ndoshta është rastësi. Rastësi, jo i shpirt, pa pa. Pa. Ne kemi menduar të bëjmë një lojë, do thërrasim 4 manikinat tona që janë aty gati. Këtë lojë kemi përsëritur një herë dhe me Zajmina Vasjarin. Do thrasim 4 manikina tona, manikina do i lyejmë me parfum meshkujsh. Besoj se je përgatitur edhe për aromat e meshkujve. I ke merak parfumet e meshkujt? Të eksiton parfumit e një mashku? Me eksalton. Të eksalton. Shef që kledis si përfundim nuk eksiton, që se eksiton gjë. Tentova, do, unë të ta marja ison. Kam dhe një copë druri sot, e thosë asë. Jo, absolutisht jo. Ti sot ke dalë një vajzë shumë e mirë. Rita Latja me bindu që mua do mama iso, misionin me ty, thot ja si Kiara të bësh. I'm sorry, man, do bëhem. Edhe unë nuk me ndojë asë. Bëjmë i gati, pra, studio në kemi gati, wa gjëgjagja të lutem, në asil 4 tëftuari special, manikinat, do i lidhim syt Kiarës, do parfumosi manikinat, dhe ti do nuhasësh manikinat me radhë, dhe do gjesh se qa parfumi është. Ok, janë komerciale? Janë aroma komerciale, klasike, që përdojnë në përgjithsi. Ok. Ok, let's go! Jemi në rubrikën e parfumeve. Kjo rubrik quhet rubrika parfumeve, duke qenë se Shën Valentin më, edhe i kemi merak parfumeve, sidomos për Shën Valentin, jo vetëm për të bërë dhurat, por edhe të vishë e mirë se do takosh të dashurin. Ke parasysh, kështu që tham, why not, se mos të bëjmë këtë lojë bashkë. Kiara Tito, këtu ke 4 të ftuarit e mi special, 4 djem bukurosha, vurare që i preferuar jot ishte ky. Po. Dakor. Me këtë do ta kaloj Shën Valentinin. Kështu që unë do të lidh sytë tani dhe do vi asistentja ime të më sjelli 4 parfume, janë 4 parfume në fakt aroma tipike që i përdorin shumë meshkujt, janë 4 parfumet më të preferuara për meshkujt. Unë do parfumos të cilin nga manikinat dhe do më qef parfumit, ti do afroesh dhe do e nuhasësh dhe do e gjesh. Okej. Okay. Në rregull. Besoj këtu do nuas, te kjo pjesë. Po, normalisht okay. Aty do i hedhim dhe ne parfumet. Jemi gati. Kiara, mund ta vësh vetë këtë? Ashtu, dhe. Okej.
Ok, e ke bëj. Se djona e ke kap mirë. Se se ishë bishtin, apo do bishtin të angecë është e bishti? Se e kam kap me një gjithë bisht. Jo, jo, bisht, me bisht e ke kap, po it's not bad. Ok. Për ta lidhë qikë më mjë, se mos parë është këtë i shpirt. Ok, prit njerë të shofim. Rezi, pak muzik në sfond, Rezi! U shikon? Jo, nuk shof. Realisht i kam... Ok, në regull, të vëthasim parfumet! Ja ku edhim parfumin e parë! Ok, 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 ok. Në regull, ajde këtu jetë a ime, se do pengojsh me uajgjëgjëgjë. Po idhim i parfumin. Ajde parfumin e dy të lutëm, a idh shpejto uajgjëgjëgjë. Pa tjetër, pa tjetër. Në regull, në regull. Parfumin e tre. Po, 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 për shëndetje. Sa ere mirë. Po më në fund në, se s'po mërshin vesh, s'po mërshin vesh. Parfumin e katër të uajgjëgjëgjë, hidhe shpejto, se s'na del më koha. Ok, në regu, Kjara Tito, në kraun tënd ke manikinat që ti duhet të nuhasësht... Ja, kë kraut tani, se humba orientimin. Afroesht, zemër. Po. Ta nuhasësht. Aha. Nuk hiqet shamia, zemër, nuk hiqet shamia. Kush është? Mos është në një që njofë. A? Ky është shumë i dëgjuar si parfum. Trusardi? Trusardi, ta tregoj djali kush është? Oj, jo, zemër. Jo, Salvatore, Ferragano, uomo. E po është në gjashme me ato pre. Nuk ka problem. Vazhdojmë të manikina e dytë të cilës aty, aty i qikë më djatës. Okej, mund të prekësh. Ore, po që keni si? Ata e që pak të... No, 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 no. No, no, no. Preke, preke, thot publiko. O, zotë. Besoj këtu i keni edhur gjithët në qapë, se mos... Po, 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 po. Manikina tona pa pritë të pa kuptuar se si janë gjallu kështu dhe unë nuk e kuptoj se si. Aha. Qa arome është? Më duhet, më falë, po duhet të ndihë pak prapë. Ske, po, është atë vajzë me edukatë që... A? Ju kërkojmë djesë. Ky është... E kam në majtë gjuës, por nuk po më bjenë... Givenchy, apo? Givenchy? Apo i tregoje, tregoje? Jo, zemër! Trusardi! Tregoje nga kamera parfumin! Ja, po këtë... Mbjen keq, mbjen keq. Okej! Okej! E vetë më thoni që nuk i njofë dhe nuk... E këta e njeftë ti. E njeftë? E njeftë ti. Kush jetë ti më? E dion. Këtë se mund të njeftë nga mjekra, jo. Okej. Yves Saint Laurent, apo? Yves Saint Laurent, bravo! I vetë mirë afë që gjeti parfumin! Uuuu! Kjara Tito, përgatitu tani, e preke mirë këtë manikinë? Qa preka? Kudes, kudes dorën, kudes dorën, vla. Se që më erdi njësë shumë këtu se mora vesh dhe unë tani. E dashur Kjara, të parfume gjete, këtë manikinë gjete, tani je në sfit për të prekur manikinën e fundit, po ki kujdes se është më i frikshmi nga të gjithë, është më i të mershmi nga të gjithë, me të me zore në zuri dera që të futet, kytë ma najër. Sigirat, sigirat! Mos është në një tip këshu nga ato, të frikshmi dhe palestrës. Ky me një dorë e ka 70 kg kemi dorë. Kuj? Asho, kujdes me prejtë. Të takova njërë tëmë, duke të? E takove. Oke, tuj.
pulle bluzën. Ky nuk paska qime s'kishin këta, po s'paska këshu muskuj? Apo? Më i frikshme. Po qa i frikshme jetë ti, ma? Po ti nga këtas, qa ti s'i shala gjim parfumin. Aha, aha. Këthe u këte i zemër. Okej. Ky e kishte jetë shumë pak njerë. Ose nuk pëndi unë më. Më hatë. Këtë e odhe më. Më falë, po ku e hodhe parfumin ti, se s'kot s'kutoj. Ku më poshtë me, apë... Oh my god, oh mon tja, gjete... Mirë, se e bëjmë këshu. Ata shush me rezikshme si provokon. Do të që gabana, apo jo? Qfar ke hedhur për i ta shofim? Jo, është Givenchy gentleman, po nuk ka problem, nuk ka problem. Kjara zemër, hajtë në mua. A mund në shumë? Jo, jo, prit, Kjara të lutem, drejtohu këtu. Dhe është momenti, të heqësh shamin. Të heqësh është momenti. Falë, se u bëm, se ta shqisë si në erdi. Kjara mund të heqësh shamin. Për shëndetje. Të lutem, zemër, të dish, ti gjete, nuk gjete parfumin e manikina 1, jo manikina 2, gjete parfumin e manikina 3. Të lutem, Toni, me ndoj se Kjarë meriton të aputhësh në dorë, si zonjush. Ajde, Toni, të lutem, jepi një të puthur në dorë, si zonjush. Faleminderit. Faleminderit shumë, djemë. Super djemë, tua gjëgjagja i frikshmi të mershmi. Asha, atë e ka frik gjithë. Një duar të rëkige, ju lutem. Kjara, si të duk loja, zemë. Shumë e bukur, më të qeo shumë si loj. Kush nga manikinat? Pak e frikshme, po, se mund të nuasje diku në vënd të gabuar, po. Jo, për nuatu në vënd të gabuar nuk nuate, po dhe shpreke. Dhe shpreke. Dhe shpreke, po, close enough. Kjara Tito, ne kishim në Why Not! Faleminderit shumë, Kjara, që ishe pjesë e emisionit! Faleminderit shumë, Kjara!